فاتت شفا كبير الروقة انت سنهابر وهابرنا كاني هاري دولي ايه كالينا جيبا دبرنا مست الناتس صد دوت جاي بون با تيترنا إلاجت تو هم بدن با ومار بزيادة بون تو كركوي موس كركو بورج بير بورجي تهان شبير دي مكيش تسموندي Kjo kam betur. Shite. Jonë, jo. E ke ruajtur deri më sot. Se ka vajtur ora. Do edhe 5 minuta të shkoj gjashtë. Lall! Duardart! Kontrolloj. Largo. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Do të blesh gjë? Ah, po, po. Do të dashesh, hm? Do të dashojmë. U këtë pa e vjetër. Që modi që ndisin gjera tila qupat para se të bëshin use. Ja, dhe gjullme ishi persis. Sa ujra kanë arjedur që atërë. Sa të më është? E mbaj mënë në në tëndë. Me që është sa të më, po e blejë. Oh, yeah.
me gjumë! Ja krut! Ja kështë të me gjumë! Aje, një kile mesë! Mesë, mesë! Jam i si mirë, jam i si mirë! I tatë, i tatë! Gati! Visaj, për këtë i si mirë! Qëjnë, urdoni, kukurec! Urdoni, më qëjnë! Vasule, vasule! Hajde, kukurec! Kukurec, që dishe! Urdoni, kukurec, kukurec, të vrotë, taze! Hajde, kukurec! Una za karfica të mira, të mira, pas të mira, una za karfica të mira, të mira, una za karfica, una za karfica. Po së shtrejta e kemi sojë, së unë të shtrejta këtë kanistrat. Sa e mbangë të? Shitur dëmët frëka. Vidi a plënë. Jo, jo, dëmët frëka. Enemi. Ako më që i ka rrugon punë? Jo. Si u bënën? Së më orësh. I bëjt falë dhe që ofshin shkuara. Falë dhe. Zoti Gjuzepe, në emër të popullit të nosh me vdekje. Gacho, kur mund të rregullohet defekti? Ti punon deri vonë. Mirë. Mos ik pa marruar. Në shtëpi do të përcjellim milici. Ta marr djalli, ta marr. Na arrestuan dhe një gazetashitës. Gazetashitës? Njohun një. Është djalli mirë dhe nevojtar. Ka një nën plak. Mund të përdorësh edhe si hamal. Është i papun. Papun? Nese, nese, ti e një? E një dhe bëm garant për të. Do t'jo di shumë për falemnerit. Mirë, si dhe që nesër. Po kujdes klishet. Dhe e fotografie zotit Gjuzepe që na e vran dje, të dale pasërt. Natën e mirë. Natën e mirë. Nebi. Që është gëgjot? Kam gjetur punë. Punë? Halë. Ika. Po ti mërë, ku shkon? Ajë që është ndaluar. Si? Ajë ndaluar thonë, ha Shqiptja po jo. Që jemi ne që rrimë tu, u i gardhë jemi. Po unë jam punëtori Shqipshkronjës. Pa aq më bën, a ke fletyrje? Jo. Mbathje. Hajt. Si orët jam mbath? Po un kam punuar më gjerë natën vonë këtu. Lips orët thonë mos e zgjat. Mbrëm ishte mbrëm kurse sot është sot. Edhe ndryshon puna. Lere, lere, se është hyni.
Shiko punën tjetër, spëllin njëri ty. Prit ka që se po lajmëroj zotin Ilo. Lere, lere, tani do të pajis me fletëri. Prit pak. Është urdhër i Ministrisë Punëve të Mbrëmshme. Pa fletëri asnjë nuk mund të hyn apo të dalë nga shtëpi shkoja. Ka ndodhur gjëra të tmerrshme. Çfarë ka ndodhur? Komunistët jo vetëm që kanë vjedhur materiale për shtyp fletushkat e tyre, por po shfrytëzojnë edhe shtëpi shkoja. Si, si është e mundur? Po. Kështu ka ndodhur në shtëpi shkojën time. Si edhe këtu? Po, edhe këtu. Mbaje me kujdes. Po para të që biseduam, Ram. Para djalin. Gazeta Shqitës. Aha. Si e kishte emrin? Nebi Surrelli. Një aeroplan bajtëse tipit Lexington u fundos në oqeanin fajësor. Robrit rus me zdimrit egrë. Robrit rus, hajde gazeta me lajme të çuditshme. Hajde gazeta, gazeta. Hajde gazeta me lajme të çuditshme. Lexingtonin fund të detit. Gazeta, gazeta me lajme të çuditshme. Urdhroni. Hajde gazeta, Lexingtonin fund të detit. Urdhroni gazetën me lajme të reja. Lexingtonin fund të detit. Urdhroni gazetën me lajme të reja. Lexingtonin në fund të detit. Robrit rus të mes dimrit. Urdhroni gazetën. Gazeta me lajme të reja të çuditshme. Një aeroplan bajtëse tipit Lexington. Urdhroni gazetën. Hajde gazeta. Urdhroni. Gazeta, gazeta me lajme të reja, gazeta, roni gazetën, gazeta me lajme të reja, ropër të rusë për shumë të ekër, roni gazetën, gazeta. Ojtë të tjetë mira, gjëllit të mira, të zërgjellit mira, ojtë të tjetë mira, gjëllit të mira, ojtë të mëllë, mëllë, mëllë. A tëri mos të të ndetë e qefi mos të prishe, një sikletke moj motër, fatin e këtë mirë. Mere se për aldeshes. E në për hapë. Lexingtoni, gazeta me lajme të reja, gazeta me lajme të reja, Lexingtoni, vini gazeta të mori me lajme të reja. Lutni me voj, more, lutni me voj, hajde me voj. Lexingtoni, Lexingtoni në fund të detit, robrit rus nuk ashtë të hanë. Petullat në zeta, petullat në ngrota, petullat! Bleur një petull të të hapet seri. Po të bleshti një gazetë, bleur një petull. Pa shtatullat gazetën, unë i mësova lajmet e ditës nga thirit e tua. Në skoni pyktu në opri të rosën e ti që zbletot një petull. Nja lajmet e ditës. Petullat, petullat në petullat. Djallë, djallë, dhe gjona bëjo, dhe më namo një gazetë. Petullat në petullat, petullat në petullat. Sita të mira! Lufta dhe allje kanë zjerë pazar. Gazeta të mirë në lajme të reja. Lufta dhe allje kanë zjerë pazar. Robrit rus nuk kanë shtëham. Robrit rus nuk kanë shtëham. Robrit rus nuk kanë shtëham. Që bëjnë rus? Ala triqen. Bëjnë, bëjnë. Sala, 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 hapu. Punë mbaru, sta Mihali. E sa ardhe në bi? Ma jep një misërnike? Mirë. Të gjem një të ngrotë, një të mirë. Po, ja. Dhe po që ngush me lek, mi jep një tjetër. Jo, të falemderit. Tani punoj, shes gazeta. Ditën e mirë. Mirë arsë në bi. Zoti Doger, vetëm to gjeta. Ishe i sigurt për këto?
Vazhdo kontrollin. Zotni. Nesër, djelosh, nesër. Sot nuk shesim. Më dërgoj ju staj për tabelën. A, mirë. Bukur. Embes, bukur, e? Më pëlqen shumë. Mirë, më ndihmon të vendosim. Semi, sill çekanin edhe goshtën. Si duket, Semi? Dhe libraria Argus do ta kishte zili një tabel të tillë. Zbrit djalosh. Daj, ku ta vendosim këtë? Ja vendosa atje. Në librarin ton do të gjeni Kompania e Bretkosave, një klithëm në mesnat, 4 katrorët, rrethi kuq. Së shpejti do të dalin në shitje romane të rënqetës të dashurisë zjartë. Ura e pshërëtimave, bie malkume, një dashurit tragike. Shpejtoni të abonoheni. Abonimet marojnë brënda muajt gusht. Bukur mbes, që da një e shose si do të dynë dhe në mështerit. Po ju them një sekret. Mos i lexoni këto libra. Nuk ju blejnë. Semi, po mi largon mështerit pa ardhur mirë akoma. E që mështeri mund t'je mu zoti Alim. Tre leks maras për dy ditë. Po, ka fshati s'ka përdihjet e shtërvla mjerimi, kështu e thot mi gjeni. Por ta themi mi disnesh, ime mbes ka të drejt, ato libra nuk duhen ledzuar. Këte po, merë, ta kam falë. Unë do të bëjmë suse. Ty të pëlqen të bëhesh mësues? Nuk e di. Para tre muajsh më vdiq babai, dhe unë e la shkollën. Më duhet të mbaj shtëpinë. Mbaruan dhe pushimet. Nesër nisen. Më pëlqen qyteti juaj. Daju a thot se është i bukur dhe në dimër. S'par shumë bukur nga dëbora. Fëmijë të rëshqasin të gëzuar. Sa qef kam të rëshqas edhe unë. Li prashit si quba. Nuk e zonë dhëtë. Si u gledhe, mirë? Mirë, kësi. Do bësh një punë. Qfarë? Do shkosh dherë të këte në qëgjiu. Zia e një? E një. Duhet kujdes.
Ik. Lidhe maar derde men. Lidhe se nuk je për këtë pundi. Hajt, hec! Mbaru sta. Mbaru paç. Qërdoni? Gatjo të qënë të falen. Dhe më porosit e cilë këto. Falim dirit, morbir. Nuk më the, si t'u bënë anë? Më mirë është. Po më sëri në kambullu pak. Jo, të falemderit, mu bevon për gazetën. Njerë tjetër. Mi, si t'duash. Ditë në mirë. Ditë në mirë dhe mirë arqë. Dalojë të shetisin ose të qarkulloj me te për se pes veta, falemderit. Udroni gazetën, gazeta do mori me lajme të reja, me lajme të quditshme. Daloj të shetisin ose të jakulloj me tepër se 5 persona. Urroni gazetën do mori me lajme të reja. Faleminderit. Gazeta. Një gazetë. Gazeta. Gazeta. Daloj të shetisin ose të jakulloj me tepër se 5 veta. Hajde gazeta. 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 Hajde pipa. Hajde gazeta. Daloj të shetisin ose të jakulloj me tepër se 5 veta. Gazeta. Urdroni, urdroni. Hajde gazeta do mori me lajme. Ju mund të shkoj shumë uniformë milicit. Atëherë nesër ju presin kë dyqani gani herit. Mirë. Urdroni gazetën. Hajde gazeta të mori. Vini gazeta të mori. Lexoni gazeta të mori me lajme të çuditshme. Urdroni gazetën zotëri. Urdroni. Hajde gazeta. Urdroni gazetën. Gazeta. Zë ju shpini gazeta të mori me lajme të çuditshme. Urdroni. Faleminderit. Ha, si të dje? Falo gazet, nuk shitet. Të shisni gazetat ju. Nuk i duan zotëri. Nuk i duan, apo ju nuk i luani këmbët? Nuk i duan. Hajde, lëvizni! Ecë karrocier! Hitleri do takohet me Duçën. Hitleri do takohet me Duçën. Hitleri do takohet me Duçën. Hajde, gazeta! Hitleri do takohet me Duçën. Hitleri do takohet me Duçën. Hitleri do takohet me Duçën. Lini gazetën të morën me lajme të reja. Hitleri do takohet me Duçën. Nuk të shumë të mundër. Droni gazetën me lajme të reja. Hitleri do takohet me Duçën. Hitleri do takohet me Duçën. Hitleri do takohet me Duçën. Gazeta. Urdroni. Hitleri do takohet me Duçën. Urdroni. Hitleri do takohet me Duçën. Urdroni. Urdroni gazetën. Qen ka goxha djal. Gjuna që merret me i pun ka i të rëndomt. Apo jo, zotë Zilfi? Ashtu është. Zotërin, ju lutem paguani. Zitoj. Dale, dale, mos ungut. Begenisim ne të merem me zotrin tënde, e s'begenis këti. Ngutem, zotëri, duat qes gazetat. Ne duam që ti të bësh një punë nga e cire mund të nxirësh fitime shumë të mëla. Apo jo, zotë Estref? Ty mund të shkoj shumë mirë uniforma e milicis. Qi do këto leckat e qelbur? Nëse doni të taleni, gjeni një tjetër. Këthem një gazetën. Si ku zonë ti? Ke shkrepse? Ja. Kohë e keqe, zotë. A, nuk për më në fara. Falimin derit. Po ti pëse s'paske dalë në punë sot?
s'kam vajtur se ka një javë që m'kan pushuar. Përse? Nga të roha me dy zotni. Ta dija që ishin miq pronarit gazetës, nuk do isha zënë. Pa ndeja se t'kan pushuar për ndojnë pun tjetër. Për qëfar? S'pas ke marrë vesh jetë? Jo. Janë shpëndar trakte kundër fashizmit. Këmizit janë tërbuar. Janë bërë shumë arrestime në masë. Në mestyre dhe gazeta Shqitës. Gazeta Shqitës? Po. Pse? Si shduke dyshojnë dhe tek ata. Mirë mëngjesi. Hajde ne bi, hajde. Mirë mëngjesi. Mirë mëngjesi. Ullu. Silë nga drakin. Mirë, mirë. Na kisha ruar fare. Po kështu bëni ju, sa gjeni në punë dhe i thoni si këtër fukaradhekut? Mjaftë, Jorgo, mjaftë se e bërë më ketë se ato gratë lafazane. Kujt i thonë mjaftë, mërë? Tyre të them, edhe mbyllë gojën. Ne ta kemi nevojën se na jep ndo një herë ndo një kafe veresie. Po edhe ti, amana, ke shumë nevojën. Njëzit kur s'kan që të bëjnëm, shërë duan. S'kam të paguaj. Sot të gjithë kam pirë dhe s'kam paguar. Atër e shënojnë defter, zbesoj ta keshe qërë emrin tim. Defteri im është më i malë se defteri bashkisë. E, mëre birë, fukaralëku këto ka, i dhërim edhe vuajtje. Nuk e vetëm ti që vuan, jo. Vuajnë për mëndë. Po, po, ashtu është. Fol ti, bre vla, fol. Sa më shumë që heshtim, aq më shumë vuajnë. E traktin që lezova, thuhet se shduhet bëjmë. E more zanë, fuaj shkretën. Atje vëlezër thuhet, se vetëm gryka e pushkës i lanë hesapet, me ta që na pinë gjakun. Trakte kam lexuar edhe unë, zani ka të drejtë. I rutem shumë, mos bëni politikë në kafenën time, i rutem shumë. Kam fëmijë, do të me merim i qafë, jashtë kafenës time, bëni që doni, po këtu jo, më mirë pa punë se sa në psanë, hajde. Oh, urdroni, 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 rutem. Ulluni, ulluni. Zëshroni. Dy raki. Raki? Dy? Pa. Si urdhon? Janë mësuar me mizerin. Thonë se mizerabiliteti pas ka një farë kënajsi. Ka. Ka kënajsin të të poshtroj, të të ofendoj. Shiko, shiko qëfar tipje i ati. E, ore, spurdhjak. Qke e që qikon ështu? Apo së të pëlqenjë të surrate tona? Fani, zotri, nuk e kisha me juve. Unë, zotri? Ti, që do ishme mua? Unë? Jo ti, mora e tjetëri. Kush unë? Po, ti, eja. Po, unë nuk kam bërgje, përse më arrestoni? Qke me të arë, kapter? Lërë ratë se kalët të tia. Shkore i qazo, shkomit mirë, lërë në në punën tonë. Daleni bre vlezër, s'kam që bëj kam urdhër. Po më kuptoni bre, unë vetë murdhë i zbatoj, atje e s'jarojmë këtë punë. Për jashta! Për jashta! Nuk është vend për ju, këtu. Mos e shtyja shtu o qazë. Ty po themo qazim lala. Mos e shtyja shtu se shtma u ytë. Përbes për në prishet gjaku. Shtë dit për arestajtë. Qëtë këtë bërë në bjohë? Qëtë këtë vjedhur? E di janë, për ty po flasin. Nuk kam vjedhur kur në jetën time. Për këtë më arrestoni. Bjohë dhe gajnë.
Dje janë shpërndarë ku do të rakte. Në për familje, në rrugë dhe në disa zyra. Si? Edhe në ushtri? Jo. Për këtë nuk më kanë raportuar. Pa tjetër që e kuptoj. Kam arrestuar të gjithë gazeta shqitësit. Si urdhëron? Për rezultate do t'ju njoftoj urgjentisht. Miru pafshë. Hyni. I sallëm, zëti kuestar. Futi brënda. Si urdhëron. Hyni. Hajde, hajde. Në Bisureli, zoti kuestar. Që punë bën? Qëto punë? Po si kurun t'i abit sop letre të them. Ledzoje, ndaje dhe mos ja dorzo armikut. Do t'a bësh? Po, kjo punë nuk t'i e bukë, zoti kuestar. Po, dje, që punë ke bërë? Dje? Dje par dje, tjetër par dje. As gjë, zotni, as një punë. Si, nuk e shpërndar gazeta dje? Jo, ka një javë që jam pushuar. Alo, mi e pishtu pshkojnjen. Jeni ju, zotilo? Po, po, kuestori jam. Kam këtu një farë në Bisureli, shitë si gazetës suaj. Si? Është pushuar nga ju që para një jave, për qarë sy? Kyqenka. Ju thash zëte kuestori, jam i pafashëm. Jo krejtë. Pse? Gazeta s'ke shqit, por trakte ke ndarë. Jo. Do t'a shohë. Mirë mbrëma. Mirë mbrëma në bimi, mirë mbrëma. Më ke dhanë bukë nga herë. E di se sa bërësht të kam. Më jep edhe sot. Një ditë do t'i lajti gjithë. Ti s'ke me besim të kun. Kam o nebi, kam. Po kur do vija jo ditë se? Kjo jetë që nga ndyrë. E ndyrë, mërë djallësht, e ndyrë. Po e, afro. Tregtari mjellit do parandor ga unë. Bile dë shumë, nuk më besan më. Ku do pa siguri. Sa po del në rrugë të arestojnë, shikoma si të kanë berë. Kurse Ali Maliqi, shdo ditë vëdhjamë. Dikur kishe i nduqan të vogël, kurse sot i ka denk magazinat. Se qyshet e kivurja jo djetë. E ka grur me italianët. Prandaj edhe unë që të mund të roj, duhet të mos kemë me besim të këti. Po kjo është pa drejtësi. Kjo është e poshtër. Unë nuk kam si tjetoj, nuk kam ku të siguroj kafshat në negojës. Mos të nëze. Mos më rëzjarë. Ti kërkon të di shumë. Dhe duhet të dish. Më prit pak. Prit. Mere, mere, mere. Dhe mos rri duart kryq. Ç'të bëj? Hap syt, si gjithë tjerët. Natën e mirë. Natën e mirë. Nebi, po ngele për së rëngush duku. Kurse po më dimushni me benzinë. Sa po të maroni punë, do dilni partizan. Kujdes armët.
Armët e kemi fshehur më mirë se sa benzina. Miru pafshim. Miru pafshim. Kaporale! Zoti kaporale! Boja gjitë! Eri! Fillon një shpejt se jemi vonë. E, po tani në lajmëruan. Si të qoftë, sonde duhet maroni pa tjetër. Nesër zoti Marke do zyrën të pastër. Mos u bëni merak, unë punoj shpejt dhe mirë. Ku shkon? Pregatis boja. Më shpejt, jaman, më shpejt. Me pomë, kur kini nërmend të filloni? Ja, sapë marrë dora e parë. Arif, pregatit bojën e vajtë për dritarit. Si urdhon. Shpet dhomën me benzin. Tim gjitu lartë në katën e Sipërm, unë po bëjroj e poshtë. Të fortat shpejt, duhet të ngarkojnë kamionin. I ngarkoj unë. Vetë vonohesh. Malli që është e ti duhet të largohesh sa më parë. Merë dy shok. Kolën edhe Lamen dhe nisën një njëherë të magazina Farukut. Mirë. Kol, Lame, hajde. Thank you.
Filoni nga arkoni këto arka. Shpejt. Dhe luani duar Dembele, zoti ka një prek malë. Ska me, arka e fundë. Jurum që duar djemë. E vi, ja dhe haku që ju takon. Vason, nisu! Kishin të randa plumb. Kishin armë, brando. Armë? Nga e diti? I pash. I thuaj gaqës, po të ketë nevoj her tjetër për ne, jemi gati. Dhe gjok tu, unë vërtet jam ngusht. Pa për rasë tila s'ka marrë kur para. Gaqo! Gaqo! E nebi, qka nëllu? Asgje, asgje. Puna shkoj mirë. E di, e di. Po përse më kërkove? Sola para. Mos janë pak? Jo, kur s'kejmë parkaj shumë. Po atëherën? Po. As shokët dhe as unë nuk i pranojmë këto. Pse? Leti mbetën lëvizjes.
shesh kam shumë fëmijë dhe ushtarak italian. Ndërsa popull, pak. Fare pak. Si e shpjegoni ju këtë? Ekselencë, lajmërimet janë bërë në rregull, me radio, me gazetë, me një fjalë janë përdorë të gjitha mjetet duke përfshirë edhe flet volantet që hodhi aeroplani. Nga ana tjetër i kam dhënë urdhër policisë që të mbyllë pazarin dhe të gjithë tregtarët të vinë në miting. Zoti prefekt, mua më duhet rezultati dhe jo gjepurat. Kjo është një sfidë e madhe që na bëhet ne. Dhe tërë përgjegjësia bie mbi mua, mbi ty, mbi ty, mbi ty, mbi të gjithë ne. Me qëra fjala, e keni lezuar? Është një nga ato fletushkat që komunistët kanë filluar të hedhin gjithnjë më shumë këto kohë të fundit. Duke lezuar këtë, mund të nxjerrësh një konkluzion të qartë për mungesën e popullit në miting. Excellence, megjithatë nuk e kam humbur shpresën. Ora akoma nuk ka vajtur nënt. Populli me siguri do të vi. Popullit po vjen drejt sheshit. Merren masa më njëherë. Ecë sa, pati i kohë nga me, madhë një.
dhe motra! Kujtoni historinë e Skënderbeut! Lamurin tonë krenar! Luftën e Vlorës! Asnjëherë populli shqiptar nuk i është nënshtruar zaftosit të huaj! A e dëgjoni se që thonë traftarët Merlika me shokë? Pos, patimli! Populli shqiptarë edhe në kaluar e në kabuajtu, po kur nuk e është nënshtruar të huaj? Si gjithë një dhe sot a ishë përleshër dhe do të përleshët. A ishë pësuar tjetoj lirë, da i dhe jetën e jetë për lirim. Partia Komuniste Shqiptare është ajo parti që me sakrifisa dhe mundime, me vullnet dhe vetmohim, po udhëheq popullin drejt fitores së sigurt, drejt liris. Partia Komuniste Shqiptare do të sjellë pranë verën, sepse ajo është partia e bijve dhe bijave të popullit, që vdes dhe nuk të shtrojë, që vdes për lirin. Hiren të forcimet. Ta i shokur plagosur. Qëpra dhe iskishtu, more nebi? Qdo i plagosurin kafenin time? Zani më tha që ti marrim që këtu, ti strahojmë gjepër. Zani, po i muar, edhe vajzat i muar, të dyja vajzat i muar. Kush milicët? Jo, bre, shok të tyre. I ka tërë. Na dale prit. Mos i plagosur gje? Jo, mbajta njën kra. E dalë të të pastroj. Jo, se nuk kam kërë. Ullu se po të pangë, shtu të mori treqi. U, s'ke ku vete, po ullu, more, këtu të thonë, ullu këtu, ullu këtu. Tani do bëjnë arrestime. Për gjandarët, do t'ju them se s'ke dalë fare nga kafeneja. Po, kështu, do thosh edhe për mua. Njeriu qenë ka i çuditshëm. Kam parë shumë gjërat ndaluara unë, po asë njeriut nuk ja ka ma për gojin. S'duat nga trojnë, Brenebi. E kuptona, po jo. Edhe sot, s'deshat nga trojshat. Po s'munda, s'munda. Jemi alegjinë. Por ama ju fjalimi ati Mustafajt, nuk kajt, tu! Aleja! Aleja! Me i lumë talimit, sa bukur foli. Kur filloj demonstrata, lashe djale në dyqan. Dhe thasht të dalë shëkoj se që bëhet një randej. Po po me të filluar të shtanë dhe pushgë dhe drejt e këtu. Kur shë shëkoj, kafeneja kje bërë spitalë. Të të them të drejtë nuk tremba shumë, veç se më vinte keqë për ata. Po ishin të rinë, Brenebi,
Shumë të ri. Shumë të ri. Shumë të ri. Tani që erdhe ti, të them të drejtën si ku qetësova. Hajtë gëzuar. Ti e kupton e bi? E kupton apo jo? Futin e brenda. Bebi, e di shpinë zjajt? Po. Shpirin aty. Meri erë. Ashtu. Ajde, meri mirë. Mua më duhet dalë të kësesh. Ka shumë shok të plagosur aty. E pra, shpret, pëse abitesh? Ajde, të nëzirim që ma tanë. Shpit, karabinierët, shpirin ande. Dilin nga kopshti. Urdroni, urdroni. Dëshoni gjë? Në një kafe, në një qaja. Ikën. Ikën. Nisu. Nisu. Fshi unë i shpetë, për balë vjen një patrullë. Eja, futeni këtu. Hajde, birë, hajde, futën qilarë. Jo, nënë, do të shpje gjithë. Edhe këtu mirë do tjeto birë. Ka umër gjakë, do të qoj atje ku më thanë. A tjeto të këtojnë doktor. Hajde një këtej, se rrugës ka rezike. Heja një pas me. O, durie! O, durie! Hajde, hajde këtu. Sile këtu. Bajba? Në zire një nga Aliu. Korba, korba, korba. Dilni se s'ka njeri. Bej durim, edhe pak arritëm. Kush është? Hape, hape, ne biu jam. Është keq, ka humër gjak. Doktor, ka humbur shumë gjak. Ta shohim tani.